Një krim në familje ndodhi në orët e para të mëngjesit në fshatin Mullet të Tiranës. Xhaxhai pas një konflikti të çastit ka qelluar me armëzjarrin nipin e tij, e më pas me të njëjtën armë i ka dhënë fund jetës. Sipas të dhënave nga vendi i ngjarjes, mësohet se 62 vjeçari Besim Hoxha në momentin e krimit ka qenë në gjendje të dehur. Krimi ndodhi në oborrin e shtëpisë, ndërsa Xhaxhai i dha fund jetës në stallën e baktive, rreth 100 metra larg banesës. Ky çun është nis me ik poshtë, me dalë lagja, nipi. E më thonë që po ikë, Xhaxhai thotë po. E po ikë, po del thotë, po dalë thotë. Ka ikë mrapa, ka pas çiftën në dorë, më thonë, shumë. Edhe ju ka nisë, i ka gjyët mrapa. O shtëri qunit. Ka ikë me mrapa, se me fut me një burg dobe, si themi, në huar të vetën. Ka mbyllë dhe ka vrapa dhe vetën aty. Shkakën sepse, nuk i di, por fakti është fakt që a i ka gjyët. Nga provat e para, mësojmë se mes Xhaxhai dhe nipit ka nisur një sherr verbal, motivi të cilit ende nuk dihet. Për ngjarjen flasin edhe fqinjët, sipas të cilëve autori ishte përdorues i pijeve alkolike. Policia në vendin e ngjarjes sekuestroi në cilësinë e provës materiale mjetin e krimit, një armë gjahu. Trupat e dy viktimave u dërguan në morgun e Tiranës, ku pritet të bëhen ekzaminimet për kaset të tyre.